Nuk mund të mbyte, mbytesh me pikë ujë mal. Ajo, ajo... Mal, unë të dija të madh sa një mal. Jo, jo. Ti u mbyte me pikë ujë. Jo, re, një sekond. Ajo ke shumë e papritshme për që s'e prita hiç. No, të ato biseda që i kena pas. Po, dhe ti nuk e prite që unë të vija të të thoja Edhe dje, bile, një natë, një natë para se me ndodhë që ajo. Po. Nuk keni Lori krejt tjetër, nesër më keni Lori krejt tjetër. Edhe... Unë erdha atë, unë erdha atë natë pas konferencës. Dyshimet e mia tash janë cila është Lorea për e vërtet. Kjo, kjo janë, po ha. Kronologjikisht ta shpjegoj unë. Më ke si me prek një pullë. Pas konferencës për shtyp, unë kisha nis që të, të shifja uh, komplet pozicionimin tënd shumë më afër Stinës dhe lojës Stinës. Unë prit tani, okay. një sekond. Pash një afrimitet dhe më bëri përshtypje. Okej. Pash që bëheshit bashkë kundra Mirit dhe më bëri përshtypje, okej?